i tharët e librit mos i polemizoni ndryshe kur i tirni në fen tuaj, vetëm ashtu si është më së miri, përveç atyre që janë mizor dhe thuajoni. Ne i vesua masaj që na usbrit dhe që usbrit juve dhe se zoti yn dhe zoti juaj është një dhe se ne i jemi dorzuar ati. Dhe po ashtu si që zbritem librat e më pashëm, ne ta zbritëm ty librin e ata të cileve ne u kemi dhenë librin i besojmë këti, kuranit, edhe nga ata i dhujtarët arabë ka që i besojnë këti, kurse argumentet tona nuk i refuzon as kush për pos jo besimtarve. Ti, Muhammed, nuk ishe që lezon do një liber para këti, e atë që shkua ishe atë me dorën tënde të djatë, pse atëherë do të dyshonin ata të prishurit. Por jo, a i është plot argumentet të qarta në zemrat të atyre që u është të dhenë dituria, e argumentet tona nuk i muhon kush pos të shfrenuarve. Ata thanë, përse të mos i kjetë zbritur ati një mrekulli nga zoti i ti. Thuaj, qështje e mrekullive është vetëm në duar të Allahut, e unë nuk jam tjetër pos tërheqës i vërejtjes dhe shpjegues. Po a nuk u mjaftoj atyre që ne ta shpadhëm librin i cili u ledzohet atyre, e s'ka dushim se kjo është dhrat e përkujtim për njerës që duan të besojnë. Thuaj, mjafton që Allahu është dëshmitar në dërmjet meje dhe juve, a e di që në qije e tokë, E ata që i besuan të kotës e nuk e besuan Allahun, ata janë të dështuarit. Ata kërkojnë për teje e ngutjen e ndërshkimit, e si kur të mos ishte afatit saktuar, atyre do të vinte ndërshkimi, po a i pa tjetër do të vi atyre befas, ashtu që ata nuk e jetojnë. Po si e kërkojnë ata ngutjen e ndërshkimit, e në të vërtet, gjenemi është që i ka rrethuar në të gjitha anët të jo besimtarët. Ditën, kur ata i mbulon dënimi i zjarit, prese larti dhe se poshtmi në nënë këmbët e tyre e u thonë, shion atë që keni vepruar. O robët e mi që besuat, toka ime është e gjërë, pra vetë e mua ma dhroni. Se cilin njeri do të shioj vdekjen e pastaj do të këthajenit e ne. E ata që besuan dhe bën vepra të mira, atyre du të bëjmë vend të lartë në gjenet, në të cilin rrjedhën lumejnë, aty janë për gjithmonë, sa i mirë është problemi për ata që vepruanë të cilët bën durim dhe vetëm Zoti i tyre ju mbështetën. Sa e sa gjallësa janë që nuk kanë mundësi për furnizimin e vet, Allahu i furnizon ata edhe juve. Ai është dëgjuesi i dijshmi. Nëse ti i pyet ata, kush krijoi qiellin e tokën, kush i nështroi televizin, diellin dhe hënën, ata do të thonë: Allahu, e si prapsoni pra? Allahu i jep furnizim atij që do nga robërit e vet, e i apakson shtrëngon ati që do. Për tet, Allahu është i gjithë për shdo gjë. Të nëse ti pyet ata, kush e lëshon shiu nga qjedi dhe me të e gjallë tokën pas dekje se saj. Ata thonë, Allahu, thuaj, falenderemi i qoftë Allahut, por shumit se e tyre nuk mendojnë. Kjo jetë e kësaj bote nuk është tjetër vetëm se dëfrim e loj, e jetë e vërtet, pa dushim është ajo e botës së ardhme, ahireti, si kur ta dinin. E dhujtarët e din për Allahun pse, kur hibnë ata në anije, u këputët lidhja me tokë dhe firkëson, i lutën sinqerisht Allahut, e kur ishpëton ata dhe dalin në tokë, që po ata të njëtit lusin i dhuj. Po le të përbuzin ato të mira që u dham dhe le të kënachen e mos të besojnë se më vonë do të kuptojnë. A nuk kam vrejtur ata se ne kemi bërë vendin e shenjt, meken, të sigurt, e njerëzit për rrët tyre rëmbehen plashkiten, byten, po a i besojnë ata të kotës e të mirat e Allahut i përbuzin. E kusht më mizor se a që shpiv gënjeshtër ndaj Allahut, ose për gënjeshtron të vërteten pas i ti të ardhur ajo, po a nuk është gjehenemi vend për jo besimtarët. E ata të cilët luftuan për hirë tonë, ne me siguri do t'jo orientojmë rrugës për të ne, e nuk ka dushim se Allahut është në kraun e besimtarve. Me hemë në Allahut më shiruosit më Elif, Lam, Mim. Bizantinët, Rumët u mundën në tokën më afër tokës arabe, po pas disfatës së tyre ata do të ngallnin. Brenda pak viteve, çështja është vendimi i Allahut, fillim e mbarim për disfat dhe për fitore. E atë ditë kur të fitojnë bizantinët, besimtarët do të gëzohen. Për ndihmën e Allahut, ai ndihmon atë që do dhe ai është i gjithë gjithfuqishëm, mëshirues. Premtimi Allahut është ky, Allahu nuk e thyen premtimin e vet, por shumica e njerëzve nuk po din. Edhe atë që din nga jeta e kësaj bote është dije e cekët, por ndaj jetës së përjetshme, ndaj ahiretit, ata janë plotësisht të verbëruar, të painteresuar. Dhe a nuk menduan ata me veten e tyre se Allahu nuk krijoi qiej dhe tokën, dhe çdo gjë që gjendet ndërmjet tyre pa ndonjë qëllim të caktuar dhe për një kohë të kufizuar, por një pjesë e njerëzve janë mohues të takimit me Zotin e tyre në momentin e ringjalljes pas vdekjes. A nuk kultuan ata në për tokë e të shohin se si që përfundimi atyre që ishin para tyre. Ata ishin edhe më të fortë se këta. Ata e liruan tokën dhe e rindërtuan atë më shumë se sa këta. E rindërtuan, atyre u patën ardhur të dërguarit e vetë me fakte të qarta. Pra, Allahu nuk ishte që t'ju bëj të pa drejt atyre, por ata vetë vetë si bëjnë të padrejt. Mande përfundimi i atyre që bën punë të këqija ishte më i keqi për shkak se argumentet e Allahut i përgënjeshtruan dhe talleshën me to. Allahu e fillon krijimin, mande përsërit atë e më në fund tek ai do të ktheheni. E ditën kur të ndodh kiameti, kriminalet heshtin. Ata nuk do të kenë ndërmjetësues, dihmëtar, prej shokëve, zotave të tyre, e me shokët zotat e tyre, ata ishin një besimtar. Dhe ditën kur të ndodhë kiameti, atë ditë do të ndahen njerëzit. E ata të cilët besuan dhe bën vepra të mira, ata do të jenë të gëzuar në një kopsht të gjenetit. E sa u përket atyre që nuk besuan dhe i bën të reme argumentet tona dhe takimin në botën tjetër, ata do të kenë mundime, azab të vazhdueshme. Atëherë Allahun lartësoni e kur të vinë mbrëmja dhe kur të agojë mëngjesi. njësi. Falendrimi takon vetëm ati, për gjithë shka ka të qie e në tokë, edhe në mbrëmje edhe ditën. A i kryon të gjallin për të vdekurit dhe të vdekurin për të gjallit. A i e në gjallë tokën pas dhekjes e saj, e po ashtu edhe ju do të ndzireni të gjallë për varezave. Nga faktet e fuqis e ti është edhe ajo, se ai ju krijoi për dheu e mande ju u zhvilluat në njerëz që veproni të shpërndar. Dhe nga faktet e madhërisë e ti është që për të mirën tuaj, a i kryoj nga vet loj juaj palen, grat, ashtu që të gjeni prejhje të kato dhe në mes ju është kryoj dashuri dhe mëshirë, në këtë ka argumente për njerëz që mendojnë. Nga argumentet e ti është kryim i qieve i tokës, dryshimi i gjuhve tuaja dhe i ngjyrave tuaja, edhe në këtë ka argumente për njerëz. Nga argumentet e tij është edhe gjumi juaj natën dhe ditën, edhe përpjekja juaj për të fituar nga të mirat e tij. Në këtë ka argumente për popullin që dëgjon. Nga argumentet e tij është edhe ajo që ua dëfton vetë dhe si frikë e edhe si shpresë, dhe nga qielli lëshon shi e me të e ngjall tokën pas dekjes së saj. Në këtë ka argumente për një popull që ditë mendoj. Nga argumentet e ti është që me fuqin e ti bërit të qëndroj pash tjith që edhe e toka, ma kur të ju thërret juve me një të thirme për tokës ju me një herdilni. E ti është që ka në që e, e në tokë dhe të gjithë vetëm ati i për ulen. Dha i është që është pik jetën dhe pastaj përsërit atë, e ajo përsëritja është edhe më e lekt për te, si pas mendimi tuaj. Shëmbëlltyra më e lartë është vetëm e ti në që e tokë, dhe ai është mbizotëruesi i urtë. Ai Zoti ju jep një shembull nga vetë ju. Ai keni shok ortak ata që janë në posedim tuaj, shpërtorët në atë që ne u dham juve në pronësi, që të jeni ju të barabartë në të, në përdorimin e saj, e të friksoni për tyre, se po marrin kompetencë, si frikësoni ju në mes vete. Ju nuk pranoni ortak shërbetorët tuaj, të jeni të barabartë, nuk keni frikën e tyre, e si më përshkruani mua ortakë. Ne kështu u faktet njerëzve që janë të zotët e mendjes. Jo, ata nuk kanë fakt, por ata që i bën të padrejt vetes pa ndonjë fakt të dijes shkuan pas dëshirave të epshit të vet. Po kush mund të vërë në rrugë të drejtë atë që Allahu e ka lënë të humbur, e ata nuk do të kenë ndihmëtar. Përqendro vetveten tënde sinqerisht në fe, i larguar për çdo të kote, ajo fe, feja Allahut në të cilën i krijoi njerëzit s'ka ndryshim, mos ndryshoni të asaj natyrë shmërije të kryuar nga Allahu, ajo është feja e drejtë por shumit e njerëzë nuk e dinë. Për qëndroni në atë feje, të këthy e rësin qërisht e ka i, kini frikë prej ati dhe falje namazin e mos u bëni nga i dhujtarët, të cilët e përçan e tyre dhe undan në grupe, kurse cili grup i gëzot i desë vetë. Kur njerëzit i prek ndonjë e keqe, ata me përulje i lutën Zotit të tyre, duke i drejtuar vetëm atij. E kur ai nga të mirat e veta u shijon atyre, ja që një grup e tyre i përshkruan shok Zotit të vet. Le të mohojnë atë që ne u kemi dhën, pra kënaquni e më vonë do ta kuptoni. A mos ne u kemi shpallur atyre ndonjë argument që ia ja vërteton flet për atë që ata mua më përshkruajnë shok? e kur ne u japim njerëzve begatit e mira, ata u gëzohen atyre, e nëse ata i godin do një e kjeqe për shkak të veprimit të tyre, atër ata e humbin shpresen. Valë, po anushojnë ata se Allah u je furnizim të mjaftuashe ma ti që doa i dhe i apakëson, në këtë për një popët që beson ka argument. Andaj, jepja të afrëmit atë që i takon, e edhe të varfrit edhe udhëtarit, e kjo është shumë më e dobishme për ata që veprojnë për hirtë Allahut dhe të tjilët janë ata të shpëtuarit. Dhe shka të jepni nga pasuria për të shtuar e rritur me kamat në pasurin e njerëzve, a ju nuk do të shtoa të Allahu e shka të jepni nga sadakaja, ba mirësia, me qëllim që të afroni Allahut, të tjilët janë ata që u shumë fishohet shpërblimi. Allahu është aje që ju kryoj, që ju fornizoj, që ju bënd të vdisnje pasta ju në gjallë, a ka ndonjë prezotave tuaj që mund të bëjt diçka nga këto, i pastër është ai i pa të meta, i madhruar është ai nga çka ata i janë veshën dhe trillojnë. Për shkak të veprave të këqija të njerëzve, janë shaqur në tokë e në det të zeza, bela, skamje, katastrofa, humbje e bereqetit e tjera. E për të përjetuar ata një pesë të asaj të keqe që, që e bën, ashtu që të rriqen nga të këqijat. Thuaj, esni në për tokë dhe shikoni se si ishte përfundimi atyre që ishin më parë, shumica e tyre ishin një besimtar. Ti përmboj fuqimisht fesë drejt, para se si të vi dita që nuk ka këthim, pse prej Allahut është caktuar, atë dit, ata njerëz ndahen. Kush nuk besoj, barën e mbosbesimit të vet e ka kundër vetes e kush bëri pun të mirë, ata vetë vetës i përgatit në vendin, gjenetin. Që të shpërblej aji, Allahu, nga të mirat e veta, ata që besuan dhe bën veprat të mirat, vërtet a i nuk i dojo besimtarët. Ga argumentet e ti është edhe që a i të lëshoj erërat mjëshdegjin dhe t'u shioj juve nga mëshira e vetë, shion, dhe që të lëndroj anijet me vullnetin e ti dhe që të përfitoni nga të mirat e ti dhe ashtu ju jeni mirë njohës. Ne edhe para te popujve të tyre u dërguan pe nga mberë dhe ata u erdhen atyre me argumentet të qarta e kundër atyre që bën krim ne dërmorëm masa ndërshkuese. Obligim yni ishte të ndihmojnë besimtarët. Allahu është aji që i lishon errat e ato likundin red dhe aji shtrin lartë si të doj, i bën ato edhe të ndara në pjes dhe përmes tyre e shek se si bie e shi e kur i lishon atë kujt të doj prej robërve të vetë që ata gëzohen. Edhepse para se të binte shiu atyre, ata më para ti ishin të dëshpruar. Shiko pra gjurmët e mëshirës së Allahut, se si e ngjall tokën pas vdekjes së saj, e s'ka dyshim se ai është që do të ngjall të vdekurit, se ai për çdo sen është i plot fuqishëm. E sikur ne të lëshojmë një herë e ta shohin atë, të mbjellat e zverdhura, pa dyshim ata pas kësaj do të jenë mohues për buzës. Në të vërtet ti, Muhammed, nuk mund të bësh të dëgjojnë të vdekurit, as nuk mund të bësh që të shurdhët i të dëgjojnë të kur ata kthejnë shpinën. Dhe as që je ti udhëzuesi të verbërve nga humbja e tyre, ti nuk mund ta bësh të dëgjoj tjetër vetëm atë që u beson argumenteve tona, se ata janë të bindur. Allahu është ai që ju krijoi në gjendje të dobët, pastaj pas asaj dobësi e ju dha fuqi e pas fuqis dobësi e pleqëri. Ai krijon çka të doj. Ai është më i dishmi, më i fuqishmi. E ditën kur të bëhet kiameti, ditën e gjykimit, kriminalet betohen se nuk qëndruan në dynja gjatë, por vetëm një qas të shkurtër. Kështu kanë qenë ata që i bishteruan të së E atyre që ju është dhën dia dhe besimi thon, ju keni qëndruar atë sa u pat caktua Allahu deri në ditën e ringjalljes. E kjo pra është dita e ringjalljes, por ju i që nuk e pranonit. E atë ditë për ata që bën zullum, arsuetimi nuk u bëndobi e asë që kërkot për tyre të justifikohen. Ne në këtë kuran u kemi sjetë të gjithë shembujt, po pasha Allahun edhe si kur të sidhje qëfar do mrekulieti atyre ata që nuk besuan dhe të thonin. Ju, Muhammedi me besimtar, nuk keni tjetër vetëse mashtruas gë njështar. Në këtë mënyr, Allahu vullo zemrat e atyre që nuk kuptojnë ti pra bëndurim se premtimi i Allahut është i saktë e kursesi të mos u hasin ty ata që janë të dyshimt me emrin Allahut mëshiruesit mëshirbërësit Elif, lam mim ato janë ayete të librit me ploturtësi të përsosur e që janë udhëzime mëshir për ata që janë punë mirë të cilët rregullisht e falin namazin dhe japin zakatin dhe ata e mu ata janë të plot bindur për botën tjetër, ahiretin. Të tjithet janë të udhëzua në një ruk të qartë për zotit të vedë dhe janë fatlum. Po ka nga njerëz që blen tregime boshe e me qëllim që ti largojnë njerëz për rrugës së Allahut pa pasur kurfar fakti dhe për të marrë ato ajetet e Allahut si tallje. Për ta me sigurisht është përgatitur dënimi turpshëm. E kur i lexon atij ajetet tona, A i këthejet krye lartë dhe bëtë si kur nuk i ka dëgjuar ato, bëtë si kur në veshët të ti ka shurëdhërim të rëndë, pra ti përgëzoj atë me njën të të dëmshëm. E ata që besuan dhe bën vepra të mira, për ata janë gjenetet e begatshme. Që në to janë për gjithmonë, premtimi Allahot i prerë, e a i është i gjithë fuqishmi i urti. A i kryoj qëjtë pashtyda, si kurse po i shikni e në tokë vendosi kodrat të rënda që të mos luaj vendi bashkë me ju e në për të shpërndon nga të gjitha gjallesat dhe nga qedi ne kemi lëshuar shi e kemi bërë të mbinë në të nga të gjitha lojet më të dobishme. Kjo është vepër e kryimit të allaut e me tregoni pra mua se që kryuan atat të tjeret posti, jo asgjë, pra i dhujtarët janë në një humje të pafund. Ne i patëm dhe në lukmanit me qëritë përsosur e i thamë, të falendrosh Allahun e kush falendron, e mira e ati, falendrimi i takon ati, e kush refuzon, edhe a i e ka për vete, në të vërtet, Allah nuk ka nevoj për falendrimin e ti, psa i vetë është i lavdishëm. Për Përkujtoju popullit të tënd, kër Lukmani duke e këshiluar birit të veti tha, o djali im, mos i përshruaj Allahut shok, sepse i dhujtaria është pa drejtsime e madhe. Ne njeri unë kemi urdhëruar për, si edhjetë të mira ndaj, prinderit të vetë, sepse nëna e vetë atë e barti me mund pas mundi dhe pas dy viteve i andohë gjinin, e porositëm të jesh mire njohës ndaj meje dhe ndaj dy prinderve tu, pse vetëm të kun është këthimi juaj. E nëse ata të dy tentojnë që ti të më përshkuash mua shok, përçka ti nuk e kurfar fakti, atër mos i respektoa ata, po në qërtjet e jetës e kësaj bote të kesh mirë kuptim dhe e tyre, e ti, di që rrugun e ati që është i këthyër ka hun, mandej Kthimi juaj është tek Unë e Unë do t'ju njoftoj për atë që keni punuar. O djali im, s'ka dyshim se si edhe ajo vepra peshon sa kokra e lirit e të jetë e fshehu në ras guri ose në qi apo në tok, Allahu do të sjedha atë, se Allahu është i but dhe hullësisht i informuar. O djali im, fale namazin, urdhro për pun të mira e ndalën ka të këqiat, përbalon me durim gjdo gjë që të godet, për tëtë këto janë nga qështjet që më të preferuara dhe mos shtrembëro fytyrën tënde për njerëzve, mos es në për to krye lartë, se Allahu nuk e do asë një mendje madhë e që shumë lavdërohet. Të i matur në ecjen tënde, ule zërin tëndë, se zëri më i egrë është zëri i gomarit. A nuk e dini ju se Allahu nështroj për të mirën tuaj, qka në qie e qka në tokë, dhe plotsojnë da jush të mirat e ti të dukshme e të fshekta, e me gjitha të për njerëzve ka që polemizojnë e Allahut, duke mos pasur as dituri, duke mos qeni u dhe zuar, dhe duke mos pasur liber të ndritë shëm. Dhe kur atyre u thuat, pason atë që është palë Allahu, ata thonë, jo, ne ndjekim atë që gjetëm të prinderit tanë, e edhe si kur djallit t'i kishtë e thirur ata në dënimin e zjartë. E kush i adorëzon vetën Allahu duke qenë edhe punë mirë, a është kapur për lidhjen më të sigurt dhe vetën tek Allahu është për fundimi i qështive ty mos të brengos mos besimi ati që nuk beson, themi atyre është vetëm tek ne, e për atë që vepruan, ne do të tregojmë, Allah o vërtet është i dishëm për atë që mbajnë në zemra. Ne u japim të jetojnë pak në këtë botë, e pastaj i shtërngojmë ata me një dënim të rëndë. Nëse ti i pyet ata, kush shkryoj që e tokën, me së do të thonë, Allahu, thuaj, Allahot i qoftë lavdërimi, por shumit se tyre nuk dinë vetëm të Allahut janë të gjitha që gjenden në qeje në tokë. Allahu është aji që s'ka nevoj dhe është i dleftishëm. Si kur të gjithë drut në tokë të jenë lapsa dhe si kur detit të shtonë edhe shtatë dete e të jenë me në gjyrë, nuk do të mbaroni fjalet të Allahut, do të shteroheshen detet, do të soseshen lapsat e jo mrekullit e Zotit. Allahu është nga njëjës i urtë. Krimi dhe rinjallja juaj nuk është e rëndë se krimi një qenjeje një njeriu vërtet, Allahu është që i dëgjon e i shprej veprat e njerëzve. A nuk e di se Allahu e fut e rësiren, natën në ditë dhe e fut dritën, ditën në natë, a i i nështroj e hënën të lindin e të perëndojnë dhe se cili rjedhë në tonë dhe në një afat të caktuar dhe se Allahu hodhësisht është e njohër për atër që veproni. Kjo dokumenton se Allahu është a i zoti i vërtetë, dhe sa jo që ata adhërojnë posti është gënjeshtër, e Allahu është aji i larti i madhi. A nuk e shë se anijet lundrojnë në sajtë të mirësisë Allahut e për t'ju treguar juve madhërin e ti, vërtet edhe në këtë ka argument për se cilin që është shumë i duruëshëm dhe shumë mirë njohës. E kur imbulon ata ndo një valë që reja i drejtojnë Allahut sinqerisht me besim vetëm da i ti, e kur i shpëton ata e dalin e tokë, ka disa pretyre që imbesin besimit të drejtë, E fakte tona nuk i refuzon kush post të pabesit dhe përbuzesit. O ju njerës, kini kujdes ndaj zotit tuaj dhe kini frikë ditës kur prindi nuk mund t'i bëj dobi fëmijes e vetë, e asë fëmija nuk mund t'i bëj dobi asë njëse në prindi të vetë. Përëmtimi Allahut për thevap ose azap është e sigurt pra të mos ju mashtroj jeta e kësaj bote dhe të mos ju mashtroj ndaj Allahut djadhi mashtruës s'ka dyshim se vetëm Allahu e di kur do të ndodhë kiameti, a e di kur e lëshon shiun, a e di se qka në mitra të nënave, nuk e di kush posti se qka do të ndodhë, qka do të punoj nesër, dhe askush nuk e di posti se në qvend ose kohë do të vdes. Allahu është më i dishmi, më i njohuri. Me emrë në Allahut, më shiruosit, më shirëbërësit. Elif, Lam, Mim shpallja e librit e Kur'anit nuk ka dyshim se është shpallje nga Zoti i gjithësisë. A mos po thon se ai Muhamedi e trilloi? Jo, ajo është e vërtet për Zotit tënë që ti tërheqësh vërrejtje një popullë që nuk u erdhin do një pegamber para teje, ashtu që ata të gjenë rrugën e drejtë. Allahu është aji që kryoj qie dhe tokën dhe gjithë shka ndërmjet tyre, brenda gjasht dite, pas të e mbizotëroj arshinë përveç ti nuk keni ndonjë ndihmëtar tjetër e as ndërmjetësues, pra nuk keni kaq mendoni. Ajo është që udhëhet çështjen e të gjitha krijesave për qiellin në tokë, pastaj ajo çështja gjithë të ai në një ditë që sipas llogarisë suaj është sa 1000 vjet. A është njohës i të gjitha fshehtës dhe të dukshmes i gjithë fuqishmi më shirëbërësi a i që përsos i e shdo sendi e kryimin e njeriut e fidoj nga balta. Pastaj bëri që pasardësit e ti të rjedhin për një pike uj të dobet. Mandej a i e formëson atë në barkun e nënës dhe nga ana e vetë i e për shpirt ati dhe a i është që juve ju pais edhe me dëgjim, me të parit dhe me zemër, e pak send është ajo që ju falendroni. E ata thanë, A pasi që ne të tretimi në tokë a thua ne rishtazi do të kryomi, por qa është edhe më keq, ata nuk besojnë se do të dalin para zotit të tyre. Thuaj, engjëli vdekjes i cilë është caktuar për ju, o a merë shpirtat e pas do të kthejni të zotit juaj. E, si kur të shikje e më katarët se si ulin kokat e veta pra në zotit të tyre, zotit yn, ta shpam dhe dëgjuam, në këthe pra edhe njëherë e të bëjmë vepra të mira, se ta shemi të bindur si kur të kishim dëshiruar ne se cili do t'i jep një mullëzimin, por fjala vendimi ime ka marë fund definitiv se do të ambush gjehenemin se bashku me e gjin e njerës. Prandaj shioni këtë dënim, përshkak se ju e patët haruar takimin tuaj në këtë ditë, e edhe ne tash u haruam juve, ndaj përshkak të asaj që keni vepruar shioni dënimin e përjetëshëm. Argumentet tona i besojnë në të vërtet ata që kur këshëllon me to bie në fëtyra, bëjnë seshde, që madhërënë zotin e tyre në shenë falendërimi dhe ata nuk bëjnë kryelartësi. I heqen trupat e tyre ndaj dyshekëve duke e lutur zotin e tyre nga frika dhe nga shpresa dhe nga ajo që ne u kemi dhenë pasuria atyre ata japin. Pra, pra ta që kanë vepruar nuk di askush pra të kënartësi të zemrës e shpirtit që u është të caktuar atyre si shpërblim. A mos është aji që ishte besimtar, si kursa aji që ishte jashtë rrugës, jo, këta nuk janë të barabartë. Përsa u përket atyre që besuan dhe bën vepra të mira, ata për hirtë të veprave që i bën, dhe në pritje e kanë gjenetin. E ata që nuk respektuan Allahun, skut e tyra është zjari, sajrë që të tentojnë të dalin nga i, këthejnë në të dhe atyre u thuatë shioni dënimin e zjarit që e konsideroni dhe Ne du të shiojmë atyre dënimin më të shpejt në dynja, para dënimit të malë në ahiret, do shta do të tërhiqen për të, të këqiave. E kush është më zullum se aji që këshëllot më ajetit e zotit të vetë, e pas ta ju këthujen shpinën atyre. Ne, me sigurit, do të hakmirem i kundë krimineleve. Ne i patëm dhenë edhe musajt librin, e ti, Muhammed, mos ke dyshim në qka pranonë, në Kur'anin libër që e dhorë si musajit, kurse atë, libërën e musajit e bëm u dhërfyës për beni Israelit. Dhe pre tyre, ne bëm prijes që me urdhërin tonë u dhezojmë, pasi që ata që i bëm prijesa ishën të durueshëm dhe ndaj argumenteve tona ishën të bindur. Ska dyshim se Zotë i ytë është aji që në ditën e kiametit do të gjykoj me styre në atë që ishën të përqarë. A nuk e kanë të qartë ata me kasitë, se sa nga popujt para tyre i shkatrua, që në për ato vendbanimet e tyre janë ka kalojnë. Êshtë e vërtet se në ato vendet të shkatruara ka fakte se nuk janë duke dëgjuar me vëmendje. Si nuk kanë para ta se ne e sqedhim ujnë në tokë e thatë dhe me të nëzirim bimë që prej tyre ushqenë kafrët e tyre, bile edhe ata vetë, a nuk janë duke parë e të kuptojnë. E në anën tjetër atë a thonë, e kur do të jetë ai nga lënjim, çlirimi i Mekës ose gjykimi i Zotit, nëse jeni të drejtë çka thoni. Thuaj, ditën e Kiametit, atyre që kanë qenë jo besimtar, nuk u bën dobi besimi e as nuk u jepet afat. Andaj ti largo u prej tyre dhe prit, edhe ata janë duke pritur. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. O ti pejgamber, çndroi fort në besnikërinë ndaj Allahut, e mos i përfilli o besimtarët dhe hipokritët, se vërtet Allahu është i gjithë i di që është e në olësi. Dhe ti vepro si pesaj saj që po të shpallën nga zoti ytë, Allahu është i njohë shumë mirë me atë që ju veproni. E, mështetu në Allahun, se mjafton që Allahu të jetë mbrojtës yti. Allahu nuk kryoj dy zemra në gjokësin asë një njeriu, asë nuk u a bëri gratuaja pre të cilave largoni, Me dhihar nëna tuaja, duve krasuar shpinën e gruas me atër të nënës, asë nuk u a bëri djemë tuaj të adoptuarit tuaj, fëmijet e tjetër kujt që e adoptoni si të juaj. Këto janë vetëm thënje tuaja që i shqiptoni me gojit tuaja, e Allahu e thot atë që është realitet dhe i u dhezon në rrugën e drejt. Juthirni bështetni, ata në e të ri e vërtet të tyre, Kjo është më e drejtë tek Allahu, e nëse nuk u dini, nuk dini se kush janë etërit e tyre, atër ata janë vlezrit tuaj dhe të afrmit tuaj në fe. Nuk është ndonjë mëkat juaj ajo për çka keni gabuar, por është mëkat ajo që zemrat tuaja e bëjnë qëllimisht, po Allahu është që falë, është më shiruas. Pegamberi është më indishëm dhe i besimtarve se sa ata ndaj vet vetë vetës të tyre ndërsa gratë e tij janë në vend të nënave të tyre. E ata të afërmit fare nga barku, sipas dispozitave të Allahut, kanë më tepër përparësi ndaj njëri tjetrit sesa sa besimtarët e tjerë dhe sesa sa muhaxhirët të mërguarit, përveç nëse dashamirëve tuaj doni të bëjnë ndonjë të mirë, u lëni testament ose diçtë tjetër. Kjo është e regjistruar në librin e shquar Levhi Mahfuz Kur'an Për kujto, kur ne e morëm me vetim për pejgamberëve premtimin e tyre dhe për te e për Nuhut, Ibrahimit, Musait, Isait, birit të merjemës, pra morëm për tyre best të fort. Për të marë në pytje këta të sinqert për sinceritetin e tyre e për jo besimtarët, a i ka përgatitur në dëshkim të dhemshëm. O ju që keni besuar, për e të mirë në Allahun dhe jush, kur juve u erdhë një ushtri e ne kundëtyre lëshuam një furtun të ushtri që ju nuk e shiknit, e Allahu e shite atë që ju vepronit. Kur ata u erdhën juve edhe prej së larti edhe prej së poshti, dhe kur shikimet u shtangen e zemrat arritën në fytë, e ju sajonit mendimet të loj lojta për Allahun. Atje në atë vend qenë sprahuar besimtarët dhe qenë tronditur me një dridhjet e fortë kur hipokritët dhe ata që në zemrat e tyre kishën së mundje, thonin, Allahu dhe i dërguar i ti nuk nga premtuan tjetër vetëm se mashtrim. Dhe kur një grupë për tyre than, o banër të jethribit, nuk ka qëndres për ju, da i kthe e një grupë për tyre kërkonin lejën e pejgamberit duke thënë, shtëpit tona janë të pambrojtura, edhe pse ato nuk ishën të pambrojtura në realitet, ata nuk donin tjetër, por vetëm të iknin. Dhe si kur të hynë natyren nga anët e saj, me dinës, dhe prej tyre të kërkojë traltia, ata do të ishen të gatshën për të, dhe nuk do të vononin as pak të traltonin. E, ata ishen që i patën dhenë besën Allahut, më parë se nuk do të këthajen prapa, nuk do të ikin, pra premtimi i dhenë Allahut në bane dhe përgjëtsi. Thuaj, Nëse ikët për vdekjes ose për mbytjes, ikja nuk do të t'ju bëj dobi, sepse edhe atëherë nuk do të shpetoni për jetoni vetëm për pak ko. Thuaj, kush do t'ju mbroj prej Allahut nësa i ua ka caktuar ndonjë të keqe, ose do t'ju godit me ndonjë të keqe, nësa i ua ka caktuar ndonjë të mirë, po përveç Allahut ata nuk do të gjenjë për vete ndonjë t'hmetat. Allahu i ka njohur shumë mirë ata që ndër ju pengonin dhe ata që vëllezërve të vet u thonin: "E jani me ne, e ata nuk vinë në luftë vetëm një pakicë." Ata janë kopracë si ndaj jush, nuk ju duan të miren, e kur u vjen frika i sheh ata të shkojnë ty, e sytë tyre rrotullohen si të ati nga të fiktit para vdekjes, e kur largohet frika ata ju shpojnë juve me gjuhë të mprehta, lakmues për pasuri, për plaç ganimet të tithët nuk kanë besuar, andaj Allah u azgjësoj veprat e tyre, e kjo për Allahun është lehtë. Ata mendonin se grupet aleate ende nuk kishën shkuar, dhe nëse aleatët këthejen edhe njëherë, ata hipokritët do të dëshironin të kishën qenë beduin, diku me arabët dhe preja tje të pyesin për qështjen tuaj, por edhe si kur të ishën në mesin tuaj, ata krejt pak do të luftonin ju e kishit shembullin më të lartë në të dërguar në Allahut, kuptohet a i që shpreson në shpërblimin e Allahut në botën tjetër, a i që atë shpres e shoqiron duke e përmendur shumë shpesh Allahun. E kur muslimanët e pan ushtrin aleate, thanë, Kjo është ajo që Allahu dhe i dërguar i ti në apremtuar neve e Allahu dhe i dërguar i ti e than të vërtetën. Ajo ushtria e armikut që e pan, vetëm u ashtoj atyre besimin dhe mbështetjen. Pre besimtarve kishte bura që vërtetuan besën e dhenë Allahut, e disa pre tyre e realizuan premtimin duke dhe në jetën, dhe ka pre tyre që janë duke pritur, ta zbetojnë dhe ashtu nuk bënë kurfar ndryshimi. Që Allahut ishë përblejt të vërtetit për sinceritetin e tyre e hipokritët të ndëshkoj, nëse do ose tua fal atyre, Allahu është që fal shumë është më shiruës dhe Allahu i zbrapë ata që nuk besuan me atëm në lefin e tyre, duke mos arritur kur të mirë, dhe Allahu u alergoj luftën besimtarve. Allahu është i fuqishëm nga dhënyës. E ata nga i tarët e librit jahudit të cilët u ndihmua në tyre i dhujtarëve, a i, Allahu, i nëzori prej kështjelave të veta dhe në zemrat e tyre ushtini frikën, ashtu që një grupë e mbytni, kurse grupin tjetër e roberoni e juve gjullat të rëshim tokën e tyre, shtëpit e tyre, pasurin e tyre dhe tokën që ende nuk e keni shkelur. Allahu është i gjithë fuqishëm për dësen. O ti pegamber, thua ju grave tuaja, në qovë se lakmoni jetën e kësaj bote dhe stolit e saj, atëher e jani, unë po ju japë furnizimin për lëshim dhe po ju lëshoj ashtu si është e rrugës. E në qëfë se do në Allahun të dërguar në ti dhe botën tjetër, atëherë të jeni të sigurta se Allahu ka përgatitur shpërblim të malë për ato prejush që bëjnë punë të mira. O gratë të pejgamberit, cila do prejush që bëjnë punë të likë e të shëmtuar, asaj dënimi shtoat dyfish e kjo për Allahun është shumë lehtë.